4 rezervuar karburanti kanë marrë flak në qytetin port të Krimes, Sevastopol, pas asaj që duhet të jetë një sul metron. Lajmi u konfirmuar nga një guvernator i instaluar nga Moska në Rusi. Përmes një deklarate në aplikacionin e mesazheve Telegram, ai shkroi: "Sipas informacioneve paraprake, zjarri u shkaktua nga një goditje me dron, por askush nuk u lëndua nga zjarri. Situata është nën kontrollin e zjarfiksve tan dhe të gjithë shërbimeve operative." Tha guvernatori duke shtuar se vëllimi i karburantit është i madh dhe do të duhet kohë për lokalizimin e zjarrit. Sevastopol në gadishullin e Krimes, që Rusia e aneksoi nga Ukraina në vitin 2014, ka qenë në nësulme të përsëritura ajrore që nga pushtimi rusi i Ukrainës vitin e kaluar. Zyrtarët rus kanë fajsuar për sulmet Ukrainën. Kiev pothuaj se kur nuk e merr publikisht përgjegjësinë për sulmet brenda Rusisë ose në territorin e kontrolluar nga Rusia në Ukrainë.